Një shqiptar 28 vjeçar i cili ishte në kërkim për sulmin me kamion në vitin 2016 në qytetin francez të Nisës, ku humbën jetën 86 njerëz, është arrestuar në Italinë e Jugut. Agjencia e lajmeve La Presse tha se policia arrestoi të dyshuarin, të identifikuar si Endri Elezi, në Spara Nise, rreth 40 km në veri të Napolit. Elezi ishte në kërkim pas një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar nga autoritetet franceze, si i dyshuar se i kishte siguruar armë autorit të masakrës, Muhamed Boulel. Boulel u vra nga policia, pasi me një kamion u fut përmes një tur me njerëzish që ishte mbledhur për të parë një shfaqje fishek zjarresh, ditën e Bastijes. Shteti Islamik mori përgjegjësinë për sulmin në 14 korrik të vitit 2016. Autoritetet franceze thonë se Boulel, një tunizian me banim në Francë, u frymzua nga propaganda e grupit ekstremist, por që nuk është gjetur asnjë provë që ISIS orkestroi sulmin.